Përshëndetje fëmijë të dashur dhe mirë se vini sërish në emisionin ton e janë në prallën ton. Sot me ne kemi fëmijë të mrekullueshëm që vinë nga shkolla Koçoracin në komunën periferike të Petrovecit, nga fshati Ognjanc. Janë nxënës të klasës së 5 dhe ju do ta keni mundësinë që t'i shihni se si lexojnë, si na recitojnë vjersha dhe si do t'i pyesim ca pyetje dhe do t'na përgjigjen se si e kalojnë një ditë të zakonshme në shkollë me mësuesin e tyre. Dhe kështu me radhë. Mirë se na vini fëmi, unë gëzohem që ju kam sot në emision. Së pari, do të më tregoni se si klasa e 5, sa lënd keni në këtë klasë të 5? Numri i lëndëve. Mirë, do na thua ti, na thua një nga lëndët, të lutem. Gjua Shqipe. Gjua Shqipe, mikrofonin pak më afër. Gjua Shqipe. Po, lënd tjetër. Ti vajzë? Matematik. Matematik, po. Tjetër kush? Për cilën i mikrofonin? Gjuhë Macedone. Okej. Okay. Gjuhë Anglize. Okej. Okay. Shoqëri. Shoqëri. Vizatim. Vizatim. Art figurativ. Matematik. Matematik. Arsim figurativ. Okej. Okay. Dhe edukat fizike? Keni edukat fizike? Po. Ok, super. Ta shdo më tregoni se cilat janë ose cila është lënda e preferuar që keni. Shkojmë me ty, po njerë në thuaj se si quesh të lutem, që ta dim. Unë quhem Shpresa e Mini. Mirë Shpresa, do në tregosh se cila është lënda jote e preferuar? Lënda ime e preferuar është matematika. Po, dhe e ke notën e mirë në matematikë, supozoj? Po, e kam 5. Po, e shkëlqyerje të gjitha pesa i ke. Bravo, të lumë. Mirë, shkojmë me dikë tjetër, lënd të preferuar, hajde një fëmi. Shkojmë me ty, ja për cilë mikrofonin. Unë quëm Isuf Sefedini, lënda ime e preferuar arsim figurativ. Okej, okay, arti figurativ, apo jo? Po. Super. Ke bërë shumë vizatime? Po. Ke vizatime? Po. Mendoj se kemi edhe vizatime sot që keni sjellur ju nga, do të thot klasa juaj, që do t'i shohim edhe më vonë. Po, kemi. Do t'i shohim më vonë edhe vizatimet e tua. Isuf, Isuf ishte apo? Po. Po, super. Tjetër? Lëndë të preferuar? Unë të jam sume, a lënda ime është të preferuar Gjua Shqipe. Okej, okay. Gjua Shqipe, lexon Gjua Shqipe? Po. Okej, okay, super. Përveç Gjuhës Shqipe, ke ndonjë lëndë tjetër të... Shoqëri. Edhe shoqëria, po. Ju intereson shumë shoqëria? Po. Çfarë mësoni në shoqëri? Kemi mësuar dhe kemi vizituar monumentet kulturore. Këto vizita i keni bërë jashtë shkollës? Po. I keni bërë me mësuesin? Po. Okej, okay, keni kaluar bukur atje? Po, shumë. Okej, okay, cilat vende i keni vizituar deri më tani? Ne i kemi vizituar Çifti Hansu, Lihan, të gjitha. Okej, okay, Shpresa? Kemi vizituar Xhamin e Daut Pashës. Kaloja. Okej, okay, bravo. Shtëpia e nënës Tereze. Shtëpia e nënës Tereze. Dhe në këto shëtitje, kishtë edhe ndonjë tjetër vend? Ura Gurit. Ura e Gurit, po. Dhe në këto shëtitje ju me siguri kaloni shumë bukur, shoqëroheni, dilni vetëm klasa juaj, me mësuesen. Mësuesja ju shpjegon? Po. Si quhet mësuesja juaj? Ruhida Adili. Ruhida Adili? E doni mësuesen të vërë? Po. Shumë. Shumë. Ju ndihmon? Po. Okej. Okay. A grindeni me zvete? Jo. Jo. Wow, ok, super. Do thot, ju funksiononi si një tërësi, si një klasë që i ndihmoj njëri tjetrit. Qëfar me detyrat e shtëpis? Qëfar në lidhe me detyrat e shtëpis? Si bëni detyrat e shtëpis? Vetëm, bashk, me prinder? Ndo njëherë bojmë bashkëpunim, ndo njëherë i bojmë vetë, ndo njëherë në ndihmoj prinderit. Ok, dhe kur bashkëpunoni, bashkëpunoni e tërë klasa bashkarisht, apo ndaheni në grupe? Ndaheni në grupa. Okay. Nga katër grupe. Okej, okay, super. Isuf, ti duhet na thuash diçka? Po ne ndajemi nga tre nxënës djem në një shtëpi. Mhm. Dhe
kur ushtroni së bashku, themi, si e bëni këtë? E lexoni mësimin njëherë? Po, e lexojmë dhe e shpjegojmë. Po, ja shpjegoni njëri tjetrit, apo? Po. Super. Jeni të sjellshëm? Po. Reciton vallë dikush nga ju? Po. Di të recitoj? Mund të më recitoj dikush për jush në një vjersh? Shkojmë me shpresën? Shpresa ti? Okej. Okay. Le të dëgjojmë shpresën, mund të fillosh? Nën e madhe kësaj bote, kudo që jam, kudo që shkoj, më ndjek pas fjala jote, mirësinë në rrezaton nën e madhe kësaj bote, ku ishte dhimba më e rënde, kulingata ishte më e gjatë, ti atë hapë zemrën si një qiell të pamatë, e dhimbi që ishte kjo dora jote që gjatë një ditë me smirimbit, shembull tyre prinqitore je bërë sot për gjithë njerëzimin, ti emri mirësisë, ti emri veç presës, nën e madhe dashurisë, shëntërë Teresa nën Teresa. Bravo, të lumë. Dhe shpresa kjo poezi është kushtuar? Në Vitor Leka. E ka shkruar? Po. Dhe për kë bëhet fjalë? Për nënë Teresa. Ok, bravo, do thot. Është një poezi për nënë Terezën. Mund të ulesh, faleminderit. Një poezi shumë e bukur, të lumë, që në recitove. Kemi dika tjetër me poezi? Shkojmë Jusuf. Poezi për Gjeshka Siutin, fuqit madhe që mi dhan ka Zoti, se djek flaka e se djek baroti, shpate e ti edhe mlani, ndjeshtje e qan, me një tram e një ushtri brendale, laut o Gjesh Skënderbe, drangoj, krahu yt, do dit u përforcohet, në gjithë ku janë armiq ish farose, laut di yt, brez pas brezi u kënoft. Bravo të lumë, është pra një poezi për Gjeshka Siutin, heroin e epik, heroin e kombit ton, të lumë. Dikush tjetër? Kemi poezi? Shkojmë me ty? Do na prezentohesh të lutem? Unë quhem Almedina Asani. Okej, okay, dhe do na recitosh poezin? Mama. Mama, fjale bukur, fjale shejt, fed në zemër që t'ingdhon, s'ka në bot gjë me shrejtës, ka si mëm kur kujton. Mama, mama, fri me larë, rezet rrit ythë që dhorë, plët më shire matë të zjarë, që nga gjitë saj të t'lirët, vilet jeta pashtërim, që nga zemra saj kam birë dashuria dhe madhëngjim. Si nërgazve nërvotje, veç një mëm të larton, sa ka frim, sa ka rojtje, mendjen kur sa haron, bënd të tyrë si luftar, si dëshmor, e që vuan për zemrën e saj thesar. Ku zdi vlerën e një nën, është pandjenja, është shpirt mizore. Birë shketere frimë nënë, është i vetë radhator. Bravo të lumë të Elmedina. Kjo ishte një poezi kushtuar? Nga Azreni. Poezia Azrenit dhe i kushtohet bëhet fjalë për? Mama. Për mamën. E donë ti nënën të ndë pa tjetër? Po, shumë. I ndihmon në shtëpi? Po. Rëth punëve të shtëpis? Po. Të këshilon qëfar mund të në thuash për nënën të ndë? Nëna ime është shumë e dashur dhe më ndihmon për detyrat e shtëpisë. Sa bukur. Edhe ne gëzohemi dhe përshëndesim edhe maman tënde. Dhe shpresojmë që të kesh edhe ti sukses, edhe në shkollë, edhe më tutje. Kemi poezi tjetër? Një letër për shoqen tënde? Okej. Okay. Shoqja ime dashur letër për shoqën tim. E dashur shoqja ime këtë letër po ta shkruaj. Me të gjithë dashurinë që kam për ty dhe të gjithë që smundën ti, them po i them këtu. Me që ti kur s'me ke parë me syrin e shoqës, më të mirë dhe më të ngushtë, unë ja përpjekur të zë shoqët të tjera të ngushta, por sishin si ty unike me sjellat e veçanta, je akoma edhe më e mirë se unë. Do doja të bëja gjithçka në qoftë ti do të pranoja të isha shoqja ime dhe shoqja ime më e mirë dhe më e ngushtë. Okej, na trego kujt ja ke shkruar këtë letër? Ja ku shkruaj të shpresës. Shpresës që e kemi këtu, apo jo? Shpresës është shoqja jote më e ngushtë? Po. Okej, okay, super, dhe bashkarisht ju tregoni sekretet njëra tjetërës dhe mbani shoqërinë tuaj. I bëni detyrat bashk? Po, pa tjetër. Kur keni ndonjëherë ndonjë vështirësi, i ndihmoni njëra tjetërës? Po. Kishe dikush diçka tjetër? Kemi ende poezi? Okej, okay, të lutem, shkojmë atje, por do na prezantojnë njëherë. Unë quhem Almedina Curaj. Mhm. Dhe duhet të them një vjersh, më më dheu. Shkojmë me më më dheun.
Mamadheu, quhet Oka, ku më ka rënë kuka, ku kam dashur më me atë, ku më një dhe kur i that, ku kam pasur shtëpin, ku kam njohur Perëndin, stërgjyshet ku kanë qenë dhe vajt që i kanë vënë, ku jam rritur me thërime, ku kam folur gjuhën time, ku kam fise, ku kam farë, ku kam qeshe, ku kam qa, ku rojmë me gazë me shpresë, kur kam dëshirë të vdes. Të lumt, faleminderit. Shkojmë edhe me ty? Unë e quhem Aisha dhe doja ta recitoj një vjersh. Okej, okay, shkoj me vjeshen të ndër. Ne jemi ushtria më ere në botë që luftë me kundë luftës armatimit, jemi ushtria më e madhe mbi tokë, në valë hare dhe gëzimi. Kazermanat tona janë shumë të bukura, janë vatra të paqes dhe lumturisë, armat tona janë lapsa dhe librat, jemi pishtar të ditëve të lirisë. Kazermanat tona janë shumë të bukura, janë vatra të paqes dhe lumturisë. Ne jemi ushtria më e bukur në botë, miliona nxënës së shkollën fillore, ngritin zëri lart deri në qiell, kundër shtypës dhe vlerës mizore. Uniformat tona janë laramane, i kemi ngjyrat e ylberit, ne jemi violc dhe lule kuqe, që i gëzojmë dritës së diellit. Si një ushtri e bukur dhe e fortë, mësojmë krijojmë botë të re të lumtur palot dhe diell me qiell gëzim e harë. Mos u ul një poezi mrekullueshme, të lutem, mbaje fletushkën që ta shohim. Se si e ke vizatuar planetin, apo jo, është planeti Tokë, dhe poezia aty që na recitove, është në lidhje me? Për shoqnin. Për fëmijët? Po. Okej. Okay. Tot një poezi që ju kushtohet? Fëmijëve. Fëmijëve. Okej. Një poezi e mrekullueshme, dhe është e vërtet se fëmijët janë... ajo ushtri të themi në thojza, simbolike, shumë ngjyrshe, e cila i rënon të gjitha ushtrit e tjera. Shumë poezi e bukur nga Fejzi Bojku, faleminderit që në recitove, mund të ulesh. Tani të shkojmë, kemi dikë tjetër që dëshiron të nalezoj diçka? Po, djelosh? Unë e qumë Ismar. Po? Unë dhe të thamë në vjeshte pasuria me qmua. Okej, okay, në recito atëherë. Pasuria me qmua. Sa atë jetës të me tiktak, Skënderi se dhe të kodë vërdal. Do gjohën një zë afroj pak. Kushti fliste va, fliste sa atë i përqëdi. Si që duke ishë sa atë i zotit. Po të flasun gjalloj se ti e kalon kon, ko se koti. Dhe nuk po bësh i qmerak, se shkon me cap të lek. Unë e cë shpejk tiktak, tiktak ti, as një apë nuk e bën e jep. Po më tërë pasuri mund që ta gjesh ti përsëri. Po upë kohën dhe lirin, nuk e gjenë do të me kursesin. Faleminderit për poezin të ndë, ishin poezit të mrekullueshme, të i shohim vizatimet që keni vizatuar? Okej, okay. Unë do t'i sjell vizatimet, i kemi atje. Këte janë vizatimet që i keni vizatuar gjatorës së artit figurativ. Do më ndihmoj dikush? Okej, okay. Isuf? Ja, meri këto. Dhe... mund t'im bash të këthyera ka kamera, ose qëndro ati unë do t'jap. Ri në këmë, vetëm këtheu ka kamera. Okej. Okay. Ky vizatimi kujtë është? Gjeladin Osmanit. Gjeladin, ky është vizatimi ytë. Mbaj mikrofonin të lutem afër. Dhe këtë vizatim e ke vizatuar gjatë orës së mësimit. Po. Sa kohë të deshtë? 20 minuta. 20 minuta? O, mirë, bukur, super, është një vizatim me ngjyra uji. Po. Kemi aty emrin e Gjeladin Asanit, bravo, të lumë, një vizatim shumë i bukur, kemi veshjen kombëtare, bravo, dhe këtu kemi një vizatim tjetër, edhe kjo është joti? Okej, okay. Kemi një vazo me lule, tu kemi lule dhe një vazo lulesh, bravo, të lumë, Gjeladin, dhe kjo vizatim tjetër? Dhe qëfar kemi këtu Elmedina? Janë figura që kam bo. Po? Katror që janë. Tu kemi edhe një vizatim shumë bukur. Edhe e është imi. Edhe kjo është vizatimi Elmedinës. Okej, okay, Elmedina. Dhe këtu në ke vizatuar? Pranverën. Pranvera? Mhm. Kemi lumin shumë bukur. Kemi lullet. Lumin edhe kodër këtu. Mhm. Edhe këtu rejtët janë. Këto ke përdorur në gjyrat e ujt? Po, me në gjyrat e ujt janë bërë me të tjerë. Bravo, të lumë, një vizatim shumë i bukur. Këto e kemi edhe një vizatim tjetër. Edhe kjo është e jodi? Po. Super.
Pas ke lule. Kam bo lule, kam bo. Kemi zatuar lule, shumë bukur. Shkojmë edhe me këtë tjetrën. Dhe ky? Jemi. Po, Ajshe. Këtu ke edhe ti lule, apo jo? Po. Lule të ndryshme. Kjo është e jotja? Po. Kemi shtëpi, kemi lule, drunj. Ke përdorur ngjyra të ujit. Po. Shumë bukur dhe diellin e kemi këtu. Edhe kjo? Edhe kjo është vizatimi yt. Po. Këtë vizatim e ke bërë ti, apo jo? Ok, Ismail, kjo është vizatimi yt. Këtu ke veshje kombëtare. Ke një prapavit të kaltër. Shumë bukur. Dhe ky vizatim? Shpresa yti është ky? Po. Kemi një vazo karakteristike me zbukurime, ngjyrë të zezë. Bravo. Në rregull, dhe kjo? E ime. Po. Këto janë veshën kombëtare e vajzave. Shumë bukur. Kemi një prapavit të kaltër. Isuf, ky është vizatimi yt. Është një vizatim. Çfarë do na thuash për këtë vizatim? Është vizatim në stinën e dimrit. Po. Çfarë kemi në vizatim? Kemi fëmijë që luajnë me top borësh. Me topa bore. Kemi këtu një shkollë apo më duket? Po, shkollë është. Apo shtëpi është? Jo, shkollë është. Po. Tamam si shkollë duket. Kemi drunj. Kemi pem, kemi një bredh këtu, shumë bukur, edhe një dordolec. Bravo, Isuf, të lumt. Qëfar kemi këtu? Veshjet kombëtare të vajzave. Shumë bukur. Këtë veshje ke parë nga libri, apo? Jo, premendjes. Premendjes e kënë zirë? Po. Shumë bukur, bravo, të lumt. Shumë bukur. Kjo është e imja prap. Edhe kjo është e jotja? Po, kjo është natyra e vdekur. Okej. Okej, shumë bukur. Më duket se mbaruam. Kishte dikush tregime për të na lexuar? Okej, shkojmë një herë me shpresën. Shpresa do na lexosh tregimin tënd. Se humbi lepur bishtin. Dikur lepur kishtë në bishtë të gjatë, një ditë një lepur për pritë të rukës, ku takuan me dhejprën, e cilë kishtë në gojë një tufë me peshë. Si arritë ti ka për gjithë këtë peshë, e pyë të lepurushin. Sbritë të rëkeja, gjithë të bishtë në ujë dhe pritë atë të rënatën. Në mëngjesë në të gjithë qimët e bishtë të ndë të keshë asasira të më dhe me peshë. Nuk du të mbetët tërë veç se të zhjithë që e më të mirët, atë natë lepurush i shkoj të e peshkonte të rëkeja. Frente ere, bënd të ftohtë, lepurush i dridhe i nga njëherë e fërkonte putrat e vogla. Njërën pasët qetërës, nisi të bura e flokëve e sajë të bardhe binë në mbituririn e lepurush i të gjorë. Kur agoj lepurushi, ndë në gjendë i të rekeja. Atëherë më ndoj e tha me vete, tani erdi koha e tërhoqë i bishtën e më të lepurit të gjore. Dhe e për mundi të ikë në dotë, atëherë e tërhoqë aqë fort të bishtën e vete, të gjatë. Sa ju këputëm e në rekën e ngrirë, që prej asa e ditë lepurushët e ka në bishtë ka që të shkurtër. Bravo, shpresa, faleminderit, që na rëfeve këtë tregim të shkurtër për atë se si ndodhi që lepurushët ta kenë bishtin e shkurtër, sepse më herët si duket e pas kam pas bishtin e gjatë. Me të vërtetë kam pas bishtin e gjatë? Po. Po? Është, unë mendoj se është vetëm një trillim, është, do thotë, është tregim që është fantazi në tregim, sepse lepurushët në të vërtet e kam pas gjithmonë bishtin e shkurtër, por shkrimtari për të në zhvilluar fantazi, neve si fmi, e ka përdor këtë element dhe ka thënë se lepujt në të vërtet kam pasur bishtin e gjatë. Dhe kush e mashtroi lepurin që
të hum bishtin në fund? Lepuri mashtroi lepra. Dhelpra, dhelpra e mashtroi lepurin. Po. Po, jo lepuri dhelprën, sepse lepuri ishte ai që mbeti pa bisht në fund. Mirë, sepse lepuri e pyeti dhelprën se si mund t'i zë gjithë ato peshq, po? Po. Dhe dhelpra i tregoi putet bishtin në ujë. Po, e futi, pasaj u bë ftohtë dhe i mbeti bishtin në ujë. Dhe bishti ngri, u lepuri i gjorë, nuk e dinte se kjo do të ndodhë. Dhe ngri dhe pasaj u kput. Po, ne e dim të gjithë se dhelpra është një kafsh dinake, apo jo? Është dinake dhelpra? Po. Po, dhe lepuri është pak një kafsh më, pak më naive, apo jo? Pak më... Në regull, kishim edhe një tregim tjetër? Po. Okej, okay, kush e kishte tregimin tjetër? Unë. Okej, okay, mund t'na lezosh? Po. Dy dhite e ka shkruar Kristof Ordi. Dy dhite duke kollotur një herë në një malë të lartë hasën një udhë fort të ngushtë. Udha ishte aq e ngushtë sa mezi kalonte njëra prej tyre, por edhe të ktheheshin prapa ishte pamundur. Nga ana e sipërme e udhës ndodhi një shkrep guri i lartë, kurse nga ana e poshtme e udhës ndodhi një repir e thellë. Që thoni ju, si frepruan dy dhite, njëra prej tyre ullë në gjunë, ndalë duke unë bështetur mirë në pas shkëmbit të gurit. Kurse të thia tjetër, kaloj me kujdes të madhë, bi kurizin e shoqës e vetë që rinjte ullë në gjunë dhe doli në anën tjetër. Kështu të dy dhite shpëtuan dhe morën udhën e vetë duke kolotur gjethet e igra në për ato kodra, dy dhite tjera duke kolotur në për disa kodra. U puqën e busë, të një përaj të rëmbyeshëm, përbja të përuar, ndodhi një vik për të kapësyer motën ujit, dhe të vështruan njëra tjetër, më sy, se cila prej tyre dëshiron të kalon të para shoqës. Ato qëndruan një copë herë me një shkëmbi në buzët të përajt, dhe më këmbë tjera vik duke pitur njëra tjetërën që të lëshon të vendi për të kaluar, por as njëra nuk lëshon i rrugën. Atëherë u nisën që të dyja gjërën në mes të vigut të ngushtë dhe filloi të zihen e të shtyhen me brina njëra tjetrën gjërësa rëshitën të dyjat në përua dhe u mbytën në ujë. Po t'i këshin lëshuar udhën, njëra tjetrën të dyjat do të kishin shpëtuar. Bravo, të lumë. Ishte një tregim në lidhje me dy dhi. Po. Dhe rrugëtimin e tyre. Çfarë ndodhi me këto dhitë? Ishte rruga e ngushtë dhe pastaj këta ndoishin të kalonte, po udha ishte shumë e ngushtë dhe nuk mundeshin të kalonte. Dhe pastaj shtyheshin zem, po ti kishin lëshuar njëra tjetrën rrugën, kishin shpëtuar të dyjat. Do thotë si pasojë asaj zjerje të tyre, ata pësuan në fund dhe askush, asnjëra nga dhitë nuk kaloi rrugën. Dhe ashtu siç the, po ta kishin ndihmuar njëra tjetrën, do të arrinin që të shpëtonin. Faleminderit shumë për tregimin tënd. Unë dua t'ju pyes, ja kështu si që jeni fëmijë të mrekullueshëm dhe si që keni qëndruar sot me mua, të urtë dhe të sjellshëm, ju falenderoj që më keni sjellur edhe vizatime t'i shohin, t'i shohim edhe vjershat, edhe ato gjërat që na that, dua t'ju pyes vetëm një gjë për në fund. Dua që secili nga jush dhe secila nga jush t'ju thot nga një mesazh fëmijëve tanë që na shikojnë. Cili do ishte mesazhi juaj? Shkojmë një herë me Jusufin. Unë do të doja t'i tregoj një mesazh një fëmijë që të mëson. Okej, okay, fëmijë të mësojnë. Faleminderit. Për cilë mikrofonin te Gjeladini? Gjeladin? Unë kam qef me respektu shokët dhe shoqet. Ti respektojmë shokët dhe shoqet, faleminderit shumë, ja edhe një mesazhi mrekullueshëm. Unë kam një mesazh, ti ndihmojmë njëri tjetrit. Ti ndihmojmë gjithmonë njëri tjetrit, bravo, të lumt. Unë kam një mesazh që ti ndihmojmë të varfërit. Ti ndihmojmë të varfërit, bravo, të lumt edhe ti. Mesazhim është të fëmijët të respektojnë. Të respektohen ndërmjet veti, të lumt. Mesazhi im është që ti respektojnë të rriturit.
t'i respektojmë edhe të rriturit. Mesazhi im është që t'i respektojmë njëri tjetrin edhe që t'i ndihmoj të gjithëve një fëmijë. Ashtu që kur të kemi mundësi t'i ndihmojmë edhe fëmijëve, edhe të rriturit, edhe të rriturve, sidomos njerëzve të afërt që kemi në shtëpi, vëllezër, motra, familje, nën dhe bab, sidomos atyre, sepse ata punojnë për ne dhe sigurojnë ushqimin për ne. U kënaqët sot? Po. Okej, besoj se edhe mësuesja Ruhide është shumë kënaqur me ju, kështu si që jeni, dhe me të vërtet jeni nxënës të mrekullueshëm. Unë ju uroj që të keni shumë sukses në të ardhmen. Dua që të mësoni, asnjëherë mos ndaleni së mësuari, asnjëherë mos ndaleni së lexuari, dhe të funksiononi kështu si që jeni, si grup, të funksiononi tamam si shok dhe shoqe me plot kuptimin e fjalës, apo jo? Sepse kur jeni së bashku, jeni shumë më të fortë se sa kur grindeni dhe kur ndaheni. Kam të drejtë apo jo? Po. Faleminderit. Në rregull, atëherë ne do të mbarojmë misionin këtu, do përfundojmë misionin këtu. Pra, fëmijë dashur, këto ishin nxënësit e klasës së 5 nga shkolla Koçoracin në komunën periferike të Petrovecit, nga fshati Ognjanc, të mësueses Ruhide Adili. E përshëndesim edhe mësuesen Ruhide Adili dhe falenderojnë që na dha mundësinë t'i sjell edhe fëmijët klasën e saj këtu me ne, që t'na shoqërojnë dhe t'na gëzojnë. Faleminderit juve së pari, faleminderit edhe juve, fëmijëve që na shikoni, dhe miru pafshim. Shihemi sërish.